Mirë se u kthyetna në këtë transmetim live. Ajo është Mirela Kumbaro Furxhi. Mirela Kumbaro Furxhi është fat të kesh dy emra në këtë rrugë. Të çfarë femra të martuara besoj ka? Në familjen tuaj kush ndihet më VIP? Ti apo Sandri? Asnjëri. Ndihemi të dy, ne të dy. Për njëri tjetrin dhe me njëri tjetrin. Mjafton, më VIP se kaq. Mirel, dua të bëj një pyetje provokuese, duke ditur që ti je natyre drejt për drejt dhe e cilëtër. Amerika është një vënd ku intelektualet marrin pjesë në kauzat, më dha, hapur. Fjala vjen Oprah Winfrey, prezentatorja më e madhe britanike. Foli gjatë gjithë kohës, me qëllim që të binte shikuesit e saj dhe janë, nuk e di se sa milion, që të zgjidhej Obama. Dhe nuk merret si një gest shpirtëshitjeje të njerëzve që janë pa buks dhe që duan pa tjetër të kapen diku sepse nuk mund të jetojnë. Ndërko, në disa raste intelektualet në këtë vënd kanë bërë lista, kanë shkruar peticione dhe kanë kërkuar gjëra të veçanta nga liderat politik. Po ka këtu një gjë që nuk shkon? Jo, nuk është, nuk besoj se kanë një gjë që nuk shkon, se ajo që do thuja është në radhë parë çfarë do të thonë intelektual. Unë në jof një personalisht një kuptim fjalës intelektualat sartrian. Nuk shkoj deri në Amerikë, letrim në Europë, në kontinentin ton. Sartri e përkufizon intelektualin si një personazh i cili është aktiv në shoqëri, shqetësohet, kundërshton, konteston për të avancuar, për të ndryshuar, për të përmirësuar. Atë, unë besoj që çdo individ ka të drejtën të marrë anë, ose ka të drejtën të kritikojë, ose ka të drejtën të mbështesë. Kjo është zgjedhja e individit. Ajo që do të flasim për intelektualin, si rolin që luan ai, duhet të jetë një njeri i pavarur në shpirtin, por edhe në jetën e tij e përditshme. Dhe unë besoj që në Shqipëri, në stadin e zhvillimit të shoqërisë shqiptare, është shumë vështirë që të flasësh për intelektual në atë kuptimin e Sartrit, që të jenë totalisht të lirë, të çliruar për të shprehur mendimet e tyre, për të kundërshtuar apo për të mbështetur një veprim të caktuar. Kanë një rrogë dhe janë detyruar të shërbejnë. Kanë një të përditshme, kanë një të përditshme, kanë fëmijë, kanë një jetë, të cilën nuk e kanë të siguruar në atë standard që do duhet ta kishte një intelektual për të patur një mendje të lirë. Në këtë kuptim ne jemi të gjithë individ, të cilët kemi ca të përditshme tona, brenda asaj përpiqemi edhe të kemi hapësira të vogla lirie për të shprehur mendimet, por unë besoj që kjo esën me stadin e zhvillimit të shoqërisë. Pse shkon deri në Amerikë ku kemi Italinë, ke një personazh si Umberto Eco, ke një personazh si Roberto Benigni, por nuk janë njerëz të cilët mendojnë se si do zgjidhin të përditshmen gjërat bazike. Ndërkohë ne në këtë 20 vjet shoqëri në ndërtim të demokracisë jemi ende në nivelet bazike të asaj që quhet foshnje e demokracisë, kështu që është ende erët për të folur për këtë intelektual me rolin e madh dhe krahasimin me Amerikën nuk jam e sigurt se qëndron. Që shkon. Çfarë ndjesie ke për emra që marrin pjesë në këto Janë shëliria e individit, ka secili motive dhe arsyet e veta për të qenë aktiv. Ajo që mua më shqetëson është për shembull që ta zëm gjithë ky vit ka qenë një vit që mua më ka tronditur për vrasjet e mëdha që janë bërë zëmos femrave, ka një krim të të mërshme familje. Unë besoj që zë njëri nga ne duhet kishte një thirje të fort, një ullurim që i vjen nga brënda. Nëse ka një moment për qënë intelektual, letë themi që do të ishte kë. Kjartë. Duhet të pyes për shkrimin tënd i cili ka bërë një përshtypje me të drejtë, pikërisht në Kosovë, me titullin A është Kosova, Kosovë. Dhe unë, për para se të të ftoj aty, dhe duke lexuar shkrimin tënd, kuptova që në thelb të marrëdhënies midis dy pjesëve të kombit është mosdija, mosnjohja. Është sakt. Në fakt ai është një shkrim që nuk është shkrim drejt për drejtë mbi Kosovën. Unë mora, se thua, frymëzimin mbasi lexova një libër mbi Adem Demaçin, autobiografi, më fal, e pa autorizuar Adem Demaçit, e një autori kosovar, Shkëlzen Gashi, studiues, historian me një moshë botëre. Dhe vura që ty të kishte pëlqyer. Më ka impresionuar se vetë Demaçi është i anatemuar, është i kundërshtuar, është pothuaj trajtohet. Nga rrafë bar Demaçi është, unë besoj që është mit. Pak dia pak dia për Demaçin, sikur se gjithë shqiptarët ne të Tiranës, edhe kur them të Tiranës, e kanë fjalën për Republikën e Shqipërisë, ne pak dim për Kosovën. Edhe Kosova pak di për ne. Neve funksionojmë dhe komunikojmë mbi bazën e miteve dhe të klisheve. Nga provoja ime në Kosovë, kam disa vite që vetë vi midis Tiranës dhe Prishtinës, dhe sa më shumë shkoj është kështu, është çështje dashurie tashmë, nuk është më thjesht arsye kjo punë.
Unë njoh individ, njoh vlera individuale, njoh ngjarje konkrete, njoh rituale konkrete, pra nuk është nuk janë klishe dhe unë konstatoj që ne kur gjykojmë në publik politikisht apo edhe masivisht gjykojmë mbi klishet dhe refuzojmë të zbresim në nivele konkrete. Atje ka njerëz të cilët jo kollaj e ka gjenë të hapur derën për shpreh vlerat e tyre. Përmenda rastin El Shkëlzen Gashit si autor, po mund t'ju përmend poet, mund t'ju përmend muzikant dhe shpeshherë ka individ të cilët prodhojnë vlerat mua më duken edhe më të spikatura nganjëherë. Mos harojmë që kosovarët kanë pas shumë më tepër mundësi se sa ne për të qenë të hapur. Kanë udhëtuar shumë shpejt se sa ne, kanë qenë në kontakt me kulturën botërore. Vërtet është një shtet i ri nga ka vetëm 10, 12, 13 vjet që nga 1999 mbas luftës, por si shoqëri është një shoqëri që ka lëvizur dhe ka lexuar shumë herët se sa ne. Kjo ndjehet tani më. Kjo ndjehet. Ne ndjejmë në mënyrën se si sillen, ne ndjejmë ke kulturën. Po, po ju e dini që librat ata që fitojnë çmimet. Edhe këto janë klishera sepse ka libra mua për shkakun meqenëse punoj në botën e librit, keni libra të cilët botohen në Kosovë, botohen me cilësi, nuk i gjejmë në libraritë e Tiranës. Unë rregullisht një ndër gjërat që bëj kur shkoj, vizitoj librarinë për të blerë libra se nuk i gjej këtu. Ka poet, ju më larg, megjithatë po. Televizionet e tyre në sistemin toksor nuk shpërndahen në Shqipëri, nuk shihen në Shqipëri dhe kanë një dram, kanë një tragjedi atë ndjejnë që ne jemi intransigjent, jemi kontera. Ne jemi futur shumë tepër atje. Televizionet e Tiranës shihen shumë tepër, librat i gjen. Ka arrogancë Shqipëria në raport me Kosovën? Ka, nuk do ta quaj deri arrogancë sepse nuk vjen. Arroganca është një akt i vullnetshëm. Unë besoj unë i kthehem pa dijes. Ne nuk njihemi mirë. Ne duhet vazhdojmë të njihemi, duhet të shkëmbehemi dhe të kapërcejmë klishet, kapërcejmë paragjykimet. Jemi popull, shqiptarët janë popull i vogël, të cilët kur jemi të vegjël paragjykojmë shumë kollaj dhe tjetrin e shohim jo thjesht si të ndryshëm, por si ai tjetri që është për te dhe e mbajmë larg. Për të gjithë ata që e dëgjojnë këtë intervistë dhe natyrisht ne po flasim tani më për pjesën tjetër të komit, por që është një shtet tjetër. Duket sikur natyrisht rruga është një mrekulli, po shkatrohet sepse nuk po mirëmbahet, por duhet jepet me koncesion që të mbahet mirë. Ka rrugë të tjera të cilat mirëmbahen, janë rrugët shpirtërore, është rruga e kulturës, është rruga e shkollës, është rruga e librit. Ato nuk kanë nevojë për asfalt. Njerëzit që dëgjojnë, shikuesit, dëgjuesit, njerëzit janë të ndjeshëm. Në raport me eksperiencën tënde, shkohet më kollaj në Kosovë, ja vlen të shkosh në Prishtinë, në vend qytetit të tjera, si më thon, fitohet atje informacioni i durur për të kuptuar dhe për ta njohur, apo janë apo po të shkojmë atje si të shkojmë atje. Unë kam, jo, unë informacion, po unë besoj masa ka makina dhe masa mund të shkojë. Unë informacionin e kam pikërisht nga udhëtimet, nga eksperiencat e mia personale. Domethënë, nuk refuzoj që ta marr dijen dhe ta marr informacionin dhe të krijoj opinione mbi gjëra të gjithë ditura dhe totalisht të paditura. Mbi dogma dhe mbi slogane. Kemi nevojë për kontaktin njerëzor dhe individual. Është një lloj letim kontaktin e natyrshëm, pa paragjykime dhe pa paragjykime. Histori. Unë ndjej që kur shkoj atje më ndryshon dhe e folura, i përshtatem, sepse besoj që në thel është dëshira për të komunikuar. Është dëshira ajsa në një nga leksionet e mia në universitet, një kolege që përdor më shumë për shkak. Tung. Pa tung, ta shi e kesh, është marrë nga të gjithë, është. është ka fituar qytetari ku do. Në fakt, po prej tyre e kemi. Qartë. Dhe shumë elemente tjera. Ai sa një kolege në një nga leksionet që bëja më tha, Mirel, ti flet kosovarisht sepse ndodhesh këtu, po kështu flet dhe në Tiranë. Dhe unë nuk e kisha kuptuar që në fakt më ishte bërë natyrshme. Pra, ideja është nëse ne kemi dëshirën të shkojmë drejt tjetrit, të gjitha rrugët janë të hapura dhe paragjykimet bien. Do t'i largojmë Kosovës, shkrimi ishte shumë i mirë, vjen mirë që shkon, atje është ka një interes të jashtëzakonshëm, po sa më shumë bëhemi moralist, nuk dihet ambrim tek ata që kanë indiferencë ose mosnjohje për të keqen e tyre në një kuptim, le ta themi kështu. Vizita e dytë apo e tretë në Iran. Në fakt është e disata në lindjen e mesme ku unë shkoj her pas here. Prap në profesionin im kryesor është pedagoge në universitet. Dhe e kam ditur, të falem që më kujton gjithë sëzi. Ska gjë, se përsërisht e përsëritja më e dijes. Dhe në këtë kontekst, desha doja që në këtë kontekst, në botën tim universitare, më jepet rastit lëvizit ja për mësim në për universitetet tjera, dhe lindja e mesme është një nga ato zona që më ka tërhequr jashtëzakonisht shumë, jo vetëm Irani, edhe Libani. Shkurt, sepse duhet të vi piktura e asaj. Punën e parë që bën ti është që vendos një shall që në avion.
Në kokë. Në Iran po. Në Iran është e detyruar sepse është Republikë Islamike dhe ligji është i tillë që detyron çdo femër, qoftë ajo vendase apo e huaj, të mbuloj kokën sipas ligjit fetar. Me sy të çelur e gjatë, me flokë të gjata, nuk e din fare që e ke sarën në universitet dhe e tomin këtej kanë thënë kush e di se si reagojnë. Dallohesh që e huaj? Po, sigurisht që dallohesh që e huaj, por e di çfarë kjo më kujton një çik atë kohën kur para viteve 90, këtu që ne i dallonim me një herë të huajt dhe kishim një lloj reagimi, por janë njerëz me një zemër shumë të madhe, kanë një pasion shumë të madh për humanitetin, kanë vlera kulturore të jashtëzakonshme, kanë një botë shumë të pasur shpirtërore, për të faktit se rregullat e brendshme të asaj republike nuk i lejojnë të shprehin ato në të gjithë dimensionet e tyre, sidomos për femrën ka kufizime të jashtëzakonshme. Këtë të ka goditur fakti që ngjajm në disa subelement. Ngjajm pa diskutim, shikoj, mos harrojmë që është Orient dhe kemi një të kaluar të përbashkët që është Perandoria Osmane. Dhe unë këtë e kam ndjerë për herë të parë kur shkova në Liban, që është një përzierje jashtëzakonshme kulturash, fesh, traditash, ata jetojnë në një gjithë bashk. Mos harrojmë që aty në një farë mënyrë në lindjen e mesme është zemra e botës, aty ndodhin konfliktet, ngjarjet e mëdha, aty kemi letërsitë e mëdha, kemi artistë jashtëzakonshëm, kemi shkrimtarë të jashtëzakonshëm. Përgjithsisht ajo lloj kulture mua më tërheq, më magjeps. Mbasi konsumuam pa dijet edhe le të themi urin ton me perëndimin, është pikërisht kjo pjesë e botës që më duket shumë intriguese dhe unë kam vjet shumë gjashmëri në udhëtimet e mia. Jo vetëm me sjelljet, po edhe me dekorin dhe me hapësirën, me mënyrën si sillen. Gati-gati fillojnë ca instinkte të brendshme dhe kur bëhet fjala kur është fjala për Iranin, këto instinkte më kujtojnë edhe këtë periudhën e rinisë time kur kam jetuar në diktaturë, që ka gjëra të ndaluara, gjëra të cilat s'duhen thënë, gjëra të cilat s'duhen bërë. Që s'duhen veshur, që... Që s'duhen veshur, që s'duhen zbuluar, që s'duhen treguar. Që s'duhen disa elemente me Shqiprinë e sotme që të bëjnë përshtypje, ti ecën në bulevard dhe çfarë ndodh? Po, ti ecën në bulevard dhe ç'të them, për shembull, ta zëm, gjërat që më bëjnë përshtypje, midis trotuarit dhe rrugës, ka gjithmonë një hapësirë të vogël. Ajo shpesh kthehet në mbledhje plerash, gjë që e vëre në Tiranë, ose për shembull duke udhëtuar nëpër nga një qytet në tjetër në Liban, ndodh diku asistova në një aksident rrugor dhe për 5 minuta mbash aty pashë u mblod gjithë fshati. Më duk sikur po shkoja nga kavaja Rogozhin. Ishte sjellje të tilla njerëzore ose mënyra se si, për shembull, raporti me ushqimin, është vend ku hahet jashtëzakonisht mirë, ku gatuajnë shumë mirë dhe ku mikpritjen e tregojnë nëpërmjet imponimit që i bëjnë mikut për të ngrënë të gjitha pjatat. Lutem ha. Se s'bën, duhet i mbarosh të gjitha pjatat. Po kjo është një gjë shumë e dashur, shumë njerëzore. Kupton që në perëndim nuk e gjen. Kështu që kthehesh me një lloj këshërie apo kur je atje ngopesh dhe thua që kam lindur në Shqipëri gjithsesi. Pak e vështirë ta thuash këtë. Në Iran e kam ndier këtë sepse presioni dhe kufizimet janë të tilla që sidomos kur je mësuar në një vend ku i gëzon liritë, siç janë liritë themelore, siç i gëzojnë në Shqipëri, e ndjej këtë, por edhe kam dëshirën të kthehem se më mungon kjo liria, nuk dua ta kontrolloj më veten kur sillem. Megjithatë, fakti që unë jam rikthyer dhe jam gati të rikthehem, do të thotë që ka ca vlera që janë shumë më të thella se këto, që janë rregulla, konvencione kalimtare, të cilat kushtëzohen nga një regjim politik i caktuar, i cili nuk ka se si tjetë i përjetshëm si asnjë regjim politik. Shikoj sa mirë është të ftosh njerëz her pas here në biseda të cilat në pamje të parë duken të çliruara nga konvencionet dogmatike, sepse mëson gjëra të reja dhe gjëra të reja ka vazhdimisht. Fjala vjen që në bisedën tonë të fundit në Kosovë dhe për Kosovën ka avancuar, ka ardhur Irani, ka ndodhur gjëra të tjera midis tyre. Po ka edhe shumë gjëra të tjera, sa shumë gjëra të tjera që ne do t'i mbajmë sekret, do t'i tregojmë gjithë në televizion, ashtu pra. Por fjala vjen do të bëjë një të cekim edhe një temë të fundit që e di që të gjenë të ndjeshme. Po bëhemi gati për të liberalizuar ose për të shumë fishuar burimet dhe mundësit e doktoraturave. A, themi ke universitetin. Tek universitetin. Qa të shqetson ty në raport me këtë? Shiko, unë jam shprehur disa herë, nuk është se po bëhemi gati për liberalizim. Liberalizimi dhe masivizimi universiteteve, i botës universitare, ka kohë që ka filluar në Shqipëri. Dhe sigurisht është një gjë e mirë që të mos jenë të kufizuara mundësit për arsim universitar. Nga ana tjetër, duhet kuptojmë që universiteti, besoj unë,
Nuk është një arsim I detyruar për të gjithë. Dhe mendoj që kur flasim për universitet, për ciklin master dhe për ciklin doktoral, e cila është dhe grada më e fundit, ku presupozohet një punë e thelluar e individit, ku jo çdo kush mund ta bëjë dhe s'ka pse e bën, sepse është kërkim shkencor I cili nuk mund të jetë I tillë nëse nuk ka originalitet, nëse nuk sjell një të re. Në jetën shoqërore dhe në botën universitare. Un kam shumë frikë se këto tre kushte, të cilat e bëjnë një doktorat të jetë e tillë, nuk plotësohen dhe janë sakrifikuar në favor të një masivizimi të doktoratave, duke pasur parasysh që deri para disa vjetësh, doktoratat si të tilla ishin atributi Universitetit Shtetëror të Tiranës, sepse ka ca kritere cilësore dhe sasiore, tashmë ato janë liberalizuar dhe për universitetet private. Kujdes, nuk jam kundra universitetet private, kurse si Un jam për një... kundër masivizimit doktoratave? Un jam kundër masivizimit të doktoratave. Jemi një popull 2 milion banor, 3 milion banor dhe do me këtë lloj strategjie do vi puna do ketë më shumë doktor se sa shqiptar në Shqipëri. Ndërkohë kam idenë që ka më shumë doktor shkencor sa shqiptar në këtë sekond të klasit, se janë gjithë specialistë. Sa të jenë të zotët për të qenë. Un besoj që kur vijem në ciklin e lartë universitar, duhet ketë vetëm një kriter, duhet jetë ai I seleksionit cilësor dhe I impaktit që duhet ketë. Pavarësisht nëse kjo bëhet në privat apo bëhet në publik. Dhe ka vetëm një kusht, nëse akreditohen institucionet arsimore të larta, një orë në parë kemi 8 vjet që e presim, kemi 10 vjet që e presim, dhe asnjë nga qeverit, këtë e them me gojën plot, asnjë nga qeverit nuk ka bërë deri më sot një reformë afatgjatë të universitetit, se nuk bëhet një universitet me një mandat, do të sakrifica, nuk mundet të marrësh në fund të një mandati elektoral dafinat për të bërë reforma universitare. Duhet të shkojë në 2-3 qeveri që të mund të kemi një themel të tillë. Ky nguti për të pasur sa më shumë, mua kriteri sasior sinqerisht më lë totalisht të pangopur. I sheh të gjitha programet e Sander Furxhis? Programet e gazetarit Aleksander Furxhi I shoh që të gjitha. Me qa syri? Me syrin e një shikuse. Bën vrejtje? Po, bëj shumë vrejtje dhe do ishte e pafalshme që ose zdo bëja vrejtje, ashtu si kurse do ishte e pafalshme dhe e pam imaginushme që shoku im të mos bëj vrejtje për profesionin tim. Bën? Vetëm se aje ka punën më publike, unë e kam më diskrete. Bën ashtu si kurse dhe admiroj në cilësin e ti prej profesionistit vërtet në gazetari. Nuk kam fare turp të them të. Facebooku? Facebookun jam shumë aktive në Facebook, e kam mjet pune, nuk e kam mjet komunikimit privat. Besoj që rritet sociali janë një gjë shumë e mirë. Unë ndjej duke parë Facebookun si funksionon, që njerëzit kanë një nevojë shumë të madhe për komunikim dhe ndjej që Facebooku I plotëson, e para. E dyta shoh që shpërndan shumë informacion. Mos harro që në Facebook sot nuk janë vetëm individët, janë televizionet, janë informacion, janë mediat, është kultura, kemi librat, gjithçka marrim një informacion në të njëjtën kohë që dhe ndjekim çfarë bëjnë njerëzit. Bote? Botës së cyberit? Unë nuk kam frikë nga bota e re, absolutisht, as nga bota virtuale. Mjafton që ne të dim ta mirë përdorim atë, të dim të marrim maksimumin, ajo është vetë se mirë. Unë besoj shumë ke rritet sociale si një mjet globalizimi. Kur do t'i presësh flokët? E ke nga xhelozia këtë? Jo, e kam nga kurioziteti. Po në kuptimin, kur do ndryshosh në njerë? Pamjen, për shumë. Unë ndryshosh do ditë. Ndryshimi është nga brënda. Po të vëroj me gjithë zemër. Që ishe, po nuk mund të ambylli ato të patë këputur një këshu pykë televizive. Falimderit, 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 në pas. Gjithë të mire. Ja, ku nërgohet Mikesha jonë Mirela Kumbaro, ose Mirela, si që quen miqë tanë të Prishtinës. Mirë me energji e artikuluar, simpatike. Vjen pas shumë pak minutash, një nga regjisorët që mendoj ka patur një shans të madh të bësh një film më në fund. Për regjisorët e filmit të bësh një film është një fitore shumë e madhe. Nuk është si regjisorët e televizionit të bësh një program është një fitore shumë e madhe, sepse rutina, serialiteti të ti krijon mundësit. Filmi është shumë I rëndësishëm, ballafaqim I plot. Dhe që në fillim bëhet shumë I njohur filmi, është shumë I suksesshëm, merr disa prani, prezenca e nominime në festivalet të rëndësishme, fiton edhe çmime. Por, Shqipëria është vendi I përshtatshëm për të bërë filma, pse nuk bëhen filmat si dikur, që gjen filmat e sotëm, cila është e mira dhe e vështira e krijimit të tyre, mbas pak minutash vjen, Pluton Vasi, mos u largoni nga anë, në qofë se keni dëshirë.